Komuna Miras në rrethin e Devollit prej vitesh vijon të jetë në pushtetin e mbeturinave. Situata alarmante paraqitet në çdo hapësirë të fshatrave, ndërsa askush nga instancat përkatëse nuk ka marrë masa, duke qëndruar indiferent përballë këtij problemi. A një report ka bërë një vëzhgim në fshatin Miras ku sikurse shihet edhe nga këto pamje, çdo gjë ka dalë jashtë kontrollit, ndërsa pirgjet me mbeturina mbi zotërojnë kudo. Komuna Miras është përgjegjësia kryesore për këtë gjendje, ndërsa si përgjigje kemi marrë vetëm heshtjen. Për banorët e zonës, kjo situatë është e mbartur prej vitesh, ndërsa apelojmë për marrjen e masave të menjëhershme, pasi jeta e tyre ndodhet në rrezik nga përhapja e epidemive. Ne jemi sfjesuar dhe shumë herës ngritur dhe diskutuar dhe në komunën e Mirasit, që këto janë mbartës të viruseve të sëmundjeve gripale dhe po t'i vesh re që ka dhe shenja të sëmundjeve gripale në fshat. Jemi detyruar që taksat t'i pagojmë dhe komuna është detyruar që këto t'i pastrojë. Ndërkaq nga ana tjetër, Inspektorati Shtetëror i Mjedisit jashtë kameras ka pohuar se situata në komunën Miras është mjaft problematike për sa i përket hedhjes së mbeturinave, vend e pa vend, dhe për këtë kjo e fundit ka vendosur masën administrative me një shumë prej 500.000 lekësh, ndërsa pritet që të jepet edhe masa e dytë për mos marrje të masave.